Wollen die Interviews holen? Po ju e dini që është miratuar në muajin nëntor dhe plani i veprimit rreth monitorimit edhe të përcjelljes së situatës epidemiologjike. Pavarësisht rënjes së numrit të infektuarve, interesimi jonë është që ta kemi situatën plotësisht nën kontroll, edhe për shkak të festave dhe të mbingarkesës së lëvizjeve, qoftë nga jashtë apo edhe lëvizjet që bëhen nga brenda. Ajo që ka kërkuar është që të kemi respektim të masave, ta shtojmë kujdesin, ta mbajmë distancën, ta mbajmë higjienën, të ikim grumbullime, të festojmë me dinjitet në familjet e ngushta, por një herët duke marrë për bazë edhe kujdesin që kemi si Ministri e Shëndetësisë, si Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik, edhe në raport me testimet. Njerëzit duhet i përcjellim se si është përtej asaj nevoja që vinë edhe përmes klinikave, apo përmes paraqitjeve në qendrat rajonale apo në ÇKMF-t. Kështu që është një farë lloj forme e re edhe komunikimit, por edhe shturjes e interesimit në raport me testimet apo edhe në raport me vlerësimit mbi gjendjen epidemiologjike në vend. Ne jemi shumë të kujdesshëm në këtë aspekt, ndryshim të masave nuk do të ketë derisa ta shohim lakurën që po shkon çdo herë duke rënë në nivelin që ne e dëshirojmë. Mbi të gjitha duhet jemi të kujdesshëm sepse viti i ardhshëm mund të sjellë nga ky grumbullim dhe nga këto lëvizje mund të sjellë nga moskujdesi ta quajmë, nëse ndodh mund të sjellë edhe rritje të numrit të rasteve të infeksionit. Mbi të gjitha kujdesi është për rastet spitalore dhe rastet klinike. Tash jemi edhe në një fazë të tjetër, shumë shpejt do të fillojmë edhe si Institut Kombëtar, edhe si Ministria e Shëndetësisë edhe me testime të shpejta, me testime rapide. Dhe sigurisht po e përcjellim dinamikën, kjo është përkushtim edhe është proklamim i edhe qeverisë së Republikës së Kosovës dhe Ministrisë së Shëndetësisë. Nuk do të ndalemi për asnjë moment që ta mbajmë kështu situatën, ta mbajmë plotësisht nën kontroll të menaxhueshme siç ka qenë gjithmonë, por mbi të gjitha me efektivitet dhe me kujdes të shtuar për ujtët e shëndetit. Testet rapid kanë filluar në disa qendra komunale, do të fillojmë edhe ne si me blerje nga Ministria e Shëndetësisë dhe do të jenë në shërbim të Institutit Kombëtar të Shëndetësisë Publike edhe në qendrat rajonale. Kjo është plotësim edhe i nevoja, edhe ato që konsiderohen emergjente. Në bazë të kësaj, vlerësojmë që do të rritë edhe efektivitetin e mbikëqyrjes së situatës epidemiologjike. Ajo që ka është shpresa, është edhe pjesa tjetër që ndërlidhet me vaksinat anti-Covid, por mbi të gjitha është kujdesi qytetarëve, arma më e fortë është mbrojtja, maska, distanca dhe higjiena. Teste kem të mjaftushme, asnjëherë nuk kem pas mungesë të testeve dhe as nuk do të kemi. Plotësisht nevojat janë të mbuluara edhe me testime edhe me pajisje PCR. Faleminderit shumë. Thank you.